Përshëndetje guys, jam me motrën tem, jena tu shku eh, te shoki jem me pa kerin e vet që e ka ble. Jam shumë happy se ka ble një kerr të mirë, një M4, M4. So tash të i kallzoj. Kardjes. Thank you sir. You're welcome. Ke erdhën te shoki jem, kena një gjatë tur. Rolls Royce M4, që që duket ky keri. Mashallah, mashallah. Guys, erdha te, te shoki jem. Dje, mirë dita. Mirë dita. Kena ardhur këtu te Rolls Royce shoki jem, që të duket mrena, e këto dhe ka kamerën e vet. Shumë, shumë bukur, shumë po pëlqen edhe ngjyra mrena që është. Shumë i mirë që këto dritat. Nuk di që çilet dera guys. Nuk e qështu. Kjo McLareni shoki jem, unë me po këtu e ka shkrujt emrin vet. Edhe këtu. A po ju pëlqen guys? Ç'po ju duket? Kallzoni n'koment ç'po ju duket. Kjo kerr mu shumë më pëlqen. E kum ngrënë një herë. Ah, s'po bëj ka çelësi. Prova me dhes kena, po s'po bëj ka. Key not found. Eh oui, les abonnés. C'est les abonnés de Sirius. Personi sot është në punë edhe na kena ardhur te Dubai Mall, kena ardhur me hongër e Burak. Thank you. Va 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 va. Koment për Dubai? Shumë po më pëlqen, shumë vend i bukur, mu kënaq. Çfarë note ja kishe dhënë Dubait 1 deri në 10? Tit. Tit? A kishe pa veten me jetu këtu? 50%. 50% e 50% tjera ku? Kosovë. Ti babe? Unë e këshna dhonë një dysh. Një dysh? Po, Pse? pse se kam marak betonin, kam qef ma shumë me me jetu në bjeshkë, Gjelbrim. gjithë brek. E ku kishe jetu ti? Una, made in Kosova. Çfarë mendime keni për këtë pamje? Sot kena ardhur me familjen tem këtu në Arhasman, Kurman, nuk e di që thot, ama kena ardhur. Mu shumë po pëlqen, nuk është si buildingat e sena, është desert, desert vibe, nuk e dis. Shkretie. Shkretie të Dubait. Oh shit. Është rëzu. Kështë e qafën këtë. Al Dahir Trail. Trail. Në Fujairah. Guys, kena po një orë e gjysë rrugë për, për, për të këtë ujë. E kum pa një video në TikTok dhe ke shumë e bukur. Ama bro. bro, what the fuck, bro. Shëtë në fund, mësë pas sen, kthejna apet. Ama për momente jam disappoint. Ne të zhdryp guys, se shumë nalt ke po duket 2 orë me pa atë pamjen. E jena me patika, dhe si jena dhe se në vetë jemi shumë shku këtë nalt, edhe 2 orë me hyp. Shumë. Si po shikoni një pozitë të bukur për një foto të bukur. Bravo Po, vlorë, me më si lule të shpia, çfarë lule kjo është, pemë është. As pemë së. Që kjo guys, që kjo kerr është keri më të mirë që mundem me bli. Një jet tour që shtë, kjo është një farë marke kinez, ama tepër e mirë, shumë po më pëlqen. Sot kemi bo kual, kemi shku në desert, edhe tash kemi tregu qysh duket. E din si kur s'kum bo një tem kual. Para herë të bo kual, inshallah se pe grut. German इसको देते हैं, मुझे लगता है चेंज करना पड़ेगा Se e bukur, mashallah. Mashallah. Hey guys, kur jetë të tem s'kum bo kual. Yes. Sit, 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 sit. Yes, now sit, sit. Very good. Ah, no, bravo. Okay. Very good. Yes. Very good. Okay, easier. Yalla! Very good. Jam po nervoz, falt, se e kena shku pak shpejt. Tash të veç mu qetsu pak se janë lodh gjyna. Pasha zotin unë ka idhnu kali, sot unë gumo. O idhnu shumë, no joke. Që, për shembull, që, këtë, për shembull, du me nal pak. Që, bro, për shembull me shkon, shkon djath, të ngren djath. A, ta shërë që cova, majmun, majmun, majmun. Bring me back home. Veç në qëmë shpi. Jemi kthy, uh, do të zhdrype ma shpejt se që kë kual u mlodhe kejt. Kejt u mlodhe valloj. S'po më ganë san heq. Të në këse mlodhe. Unë para se me hyp në kali, i afrova mos pari e preka, kejt, a din se për me, këshyre, vetë në chat GPT, kali e, e nin energjinë tone. Do me thonë, nëse ti je nervoz edhe kali bëhet nervoz. Unë jam konë qetë, më dash me shiju, tak e tak, tak e tak, tak e tak. Po do këtë jam kom autistik. Se unë go, se se unë nga ngu, bro. Shko, shko të majt heq, në djath heq, nalo heq. Edhe që kon, kum nejt qështu edhe hajt, veç shumë të shbija se, se më lodhe kejt. Guys, tash u kry aktiviteti. Ke okay. A me ba pet ju. ju. Pupi! Pupi! Mais t'es trop beau, mais t'es trop beau. Pupi! Erdhëm në Abu Dhabi, mas një orë e gjysë rrugë, tash e kena mu vesh për me hinë mrena. Edhe let's go. Jam shumë excited se shumë shumë bukur. E dyta herë se më dorë kënjena, ma para herë se më dorë me prind. Ku me tregu që duket mrena, so let's go. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار Kena kry tash Kena dal, kena ndru apet, e kum hek kamisin. Tash e kum pa një spot këtu në Abu Dhabi, si në Abu Dhabi, po du me, me fa plazhe me, me kryp special, nuk e di që me thonë. Ama rrugës kena me shku tash me kerr, let's go. Tash me shku te plazha me Ama ke larg edhe kena kështu komente dhe kena thonë se kanë palidhe. Po budallë. Që me qërë bindiren? Ah, nena. Kush e ka thirrë një taksi? Guys, dita e fundit sot për premtimi. Mas 12 dite, kena me shku me bo pak shopping, me dal pak jashtë, me shëtit. Tani mrame e kena kom i çu apet të premtimi në aeroport. So follow me for the last day. Erdhëm te ky restoranti është për me hangër mish, specialist këtu. Uh, që të tregoj që duket shumë më mirë, se të një herë me hangër bukë këtu, shumë nice. E marr dy frita, pak djeks, nuk është djeks, po pak po këtu, mish. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Hajt, hajt. No. Non? Erdhëm në Dubai Hills Mall për me bo do aktivitet se e kum bo drop off te valet. Guys, sot është shumë ftohtë në Dubai. Është 16 gradë. Sa i prun ta prind në aeroport, tash që po kthehen nga Zvicra. Ke dëmu ditë shumë intens. Falë guys, është ora 7 mëngjes, s'kum flejt hiq. Ama ke shumë shumë mirë. E, jam konë shumë i lumtur, experience shumë e mirë për prindime. E tash të That's it. Mos harroni me bo një like, një comment edhe me bo follow. Faleminderit shumë për këtë aventurë edhe see you soon.